Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo mask me dy përbërës të thjesht do të zgjidhë një herë e mirë problemin e rrullave të fytyrës tek femrat mbi 30 vjeç. Rrullat janë ndër problemet më të zakonshme estetike. Një shenjë zakonshme e moshës, shfaqja e rrullave mund të parashikohet dhe të përkecohet, sidomos nga zakonet të keqia dhe kujdesi dobët i lëkurës. Rrullat janë rezultati procesit të plakjes së lëkurës, i cili çon në humbjen e kolagjenit. Ka shumë kremra dhe trajtime në treg të cilat premtojnë se largojnë rrullat, shumica e tyre janë jo efektive dhe janë jashtëzakonisht të shtrenjta për xhepin tuaj. Në këtë video do ju sugjerojmë disa receta për maska fytyre me bazë nisteshte të misrit, e cila ndihmon eliminimin e rrullave dhe përmirësimin e pamjes së lëkurës, duke pasur një veprim të ngjashëm me atë të botoksit. Përbërësit që duhen për të recetë janë: një luk gjethe me nisteshte misri, një luk gjethe me kost natyral, 150 ml me ujë, 3 luk gjethe me lëng karrote. Si fillim e përzjeni nisteshtën e mistrit me ujë, derisa të përfitoni një masë homogjene. Vendoseni pjesën tjetër të ujit në një tenxhere në zjarr, pastaj shtoni masën me nisteshtë të mistrit dhe vazhdoni përzgjerjen. Hiqeni nga soba lerin të ftohet më tej, shtoni kosin dhe lëngun e karrotës. E përzgjeni këtë masë derisa të gjithë përbërësit të integrohen plotësisht me njëri tjetrin. Vendoseni maskën në fytyrën tuaj dhe lerin të veprojë për 40 minuta. Më pas shpëlajeni me ujë të vakët. Aplikojeni këtë maskë një herë në ditë për rreth një muaj, për të pasur rezultate të kënaqshme dhe për të larguar një herë mirë rrullat e fytyrës. Kur vjen puna te kujdesi për lëkurën e fytyrës, ne tregojmë shumë herë më skeptik në zgjedhjen e produkteve që përdorim. Madje kemi tendencën të fokusohemi te kremrat e gatshëm, bazuar në markat më të njohura të cilat japin besim te një produkt efikas, duke harruar që gjithçka që na duhet për kujdesin e fytyrës ndodhet në shtëpinë tonë. Në këtë video do ju sjellim disa receta dhe maska që kanë në bazë përdorimin aspirinës. Maska me aspirin dhe limon. Kjo është një maskë perfekte kundër rrullave. Gjithçka që ju duhen janë 3 kokra me aspirin dhe 3 luk gjethe me lëng limoni. Si fillim e thërmoni aspirinën dhe hidhni sipër lëngut të limonit. I përzjeni bashkë derisa të krijohet pasta. Përpara se ta vendosni maskën, lani dhe pastroni mirë fytyrën. Më pas vendoseni pastën dhe lerë në fytyrë për rreth 10 minuta. Më pas lajni fytyrën me ujë të bollshëm dhe të pastër. Maska me aspirin, kost dhe mjaltë. Kjo lloj maske shërben për rigjenerimin total të lëkurës. Ajo që ju duhet janë 5 kokra me aspirin, një lugë gjethe me kost dhe gjysmë lugë gjethe me mjaltë. E thërmoni aspirinën dhe e përzjeni të gjitha produktet së bashku dhe irsa të kryojt një masë homogjene. Në fillim, vendosni një copë me ujë të ngrohtë në fytyrë dhe lerin për disa minuta, në mënyrë që të hapen poret e lëkurës. Pasi të thani fytyrën, aplikojni kremin dhe lerin për gjysmë ore. Më pas lani fytyrën me ujë, i cili ju duhet të jetë jo shumë i ngrohtë. Maska me aspirin dhe ujë të ngrohtë. Maska me aspirin dhe ujë të ngrohtë shërben kundër acarimit të fytyrës. Ju duhen 3 kokra me aspirin, 3 luk gjethe ujë mesatarisht të ngrohtë. I thërmoni kokrat aspirinës dhe i trazoni në ujë. Më pas aplikoni masën në fytyrë të pastër dhe e lini të veprojë për 10 minuta. Pasi të ketë kaluar ky minutazh, e lani fytyrën tuaj me ujë të bollshëm në mënyrë që të largoni të gjitha mbetjet që mund të ketë lënë aspirina në fytyrën tuaj. Duke aplikuar këto receta her pas here në fytyrën tuaj, ju do të largoni të gjitha shenjat e moshës. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Janë të njohura cilësitë e saj qetësuese, por ajo që nuk dihet është fakti që aspirina shërben edhe si një përbërje bazë për maskat e fytyrës, një nga maskat më të suksesshme me përbërës natural dhe pas një shpenzim. Kimikisht, aspirina ka ngjashmëri me acidin salicilik, i cili ndihmon lëkurën në pastrimin më të thellë të saj. Kështu përdorimi i përjashtëm i maskave me aspirin
përmirëson përgjithmonë përbërjen e lëkurës dhe radhon në mënyrë të dukshme ose ndalon edhe krijimin e akneve të tjera. Ftoj në 10-15 minuta dhe fytyra juaj do tjetë më e pastër, më e butë dhe më e lëmuar. Maska me aspirin në mënyrë të veçantë është e dobishme për lëkurën e ndyrshme, për lëkurën mikse dhe atë me akne. Për të realizuar maskën me aspirin, ju duhet të ndiqni këto hapa. Shkrini 2-3 aspirina në 2 lugë me ujë. Përzgjeje me një ose më shumë nga përbërësit e më poshtëm natyral, duke i shtuar edhe gjysmë lugë vaj ulliri. Ju mund ta përzgjeni atë me kos, gjel aloe vera, argjil dhe mjalt. Masa nuk ka rëndësi. Thjesht përdori përbërësit që ke në dispozicion në një masë, të cilën mund ta mbulosh mirë fytyrën. I përzgjeni mirë të gjithë përbërësit. Përhapi një shtresë të ullë në fytyrë dhe lini të thahet për gati 15 minuta. Hiqeni duke fërkuar me lëvizje rrethore të buta për një pastrim më të mirë dhe shpëlani fytyrën me ujë të vakët. Por tregoni kujdes. Maska nuk sugjerohet për personat që janë alergjik ndaj aspirinës. Nëse nuk jeni të sigurt, bëni një provë më parë në një zonë të vogël të lëkurës. Nëse të krijohen pulla ose të kruajtura, atëherë nuk është e duhur për ju dhe hiqni dorë nga përdorimi i kësaj recete. Çdo ditë, njerëzit në të gjithë botën kërkojnë mënyra më efektive për të mbajtur lëkurën e tyre sa më të re, sa më të shkëlqyer dhe sa më të bukur. Kjo ndoshta është një nga arsyet pse në treg ka pafund produktet kozmetike që mirë mbajnë lëkurën e njerëzit. Por pavarësisht që këto produkte mund të kushtojnë shumë, nuk do të thotë se janë efektive edhe për trajtimin e problemeve të ndryshëm që mund të keni me lëkurën tuaj. Njerëzit në vende të ndryshme të botës kanë rutina dhe tradita të ndryshme lidhur me shëndetin dhe bukurinë e tyre. Prandaj, edhe ekzistojnë shumë lloje të maskave natyrale, të cilat mund të ndihmojnë për të pasur lëkurën më perfekte. Në këtë video do japim disa prej tyre, që përpo se janë natyrale dhe nuk kanë asnjë efekt anësor, janë edhe shumë efektive dhe të lehta për t'u përgatitur vetë në shtëpi. Maska me limon kundër rrullave. Ju duhet një limon, 2-3 lugë gjethe me mjalt dhe pambuk, por si të përgatisni këtë mask? Shtrydheni limonin, lëngun e përzgjeni me mjalt. Nëse keni lëkurë të ndjeshme, preferohet që të shtoni edhe pak ujë te lëngu i limonit. Vendosini këtë përzgjerje me pambuk në fytyrë, e lini të qëndrojë derisa të thahet dhe më pas e pastroni fytyrën me ujë. Aplikojeni këtë maskë një herë në javë. Rezultatet do i shihni. Pamje e freskët dhe pa rrudha. Lëkura e butë dhe e shëndetshme fal vitaminës C dhe C. Lëkura elastike dhe rinore fal flavonoideve që gjenden në agrume. Maska natyrale me karrot dhe mjalt. Ju duhen këta përbërës, një karot, 2 lugë gjethe me mjalt, por si ta pregatisni dhe ta përdorni këtë recet. Lajni dhe prejeni karotën në feta të holla, e vendosni karotën në një blender, kur tjetë gati, shtoni edhe mjaltin dhe i përzjeni së bashku. Maskën e krijuar e vendosni në fytyrën tuaj, e lini të qëndroj për 20 minuta edhe më pas e pastroni fytyrën me ujë. Këtë trajtim aplikoni 2 ose 3 herë në javë. Rezultatet që të do shihni janë lëkurë e shëndetshme, falsasive të larta të antioksidantëve dhe reduktimi i rrudhave. Kremi i lehtë të përqafën me vaj ulliri, vazelin dhe vitamin E. Për këtë ju duhen këta përbërës: 10 ml vaj ulliri, 3 kapsula të vitaminës E, 3 gram vazelin. Por si ta përgatisni dhe ta përdorni këtë masë? Vendosini të gjitha përbërësit në një enë dhe i përzieni mirë. Nxeheni enën, më pas lejeni të ftohet. Më pas përbërësit vendosini në një enë tjetër. Aplikojeni kremin në qafë dhe në gjoks për para se të shkoni në gjumë. Rezultatet që do të shihni dhe do të përfitoni janë: qafa dhe gjoksi juaj do të duken më të freskët dhe më rinor. Lëkura juaj gjithashtu do tjetë më elastike dhe nuk do të ketë rrudha. Flokët të thinjur e rrudha që duken sikur formojnë një rjet merimange në fytyrë, me siguri që askush nuk i do, dhe do të përpiqet i mbante ato sa më larg nga vetja e tij. Edhe pse plakja është një proces ndryshimes fiziologjike të natyrale, duket se thedhe brenda vetes, askush nuk dëshiron ta pranoj. Mirë po, sa do të sfidoni vitet me kremra, trajtimet e filtrat të smartphone-it, duhet të ndryshoni zakonet,
të cilat po ju plakin shpejt, më shumë nga sa ju mund të arini. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.